Presidenti do të kërkojë bështetjen e mbar popullit shqiptar që përmes referendumit të mbrojë Republikën. Duket se presidenti i Republikës e ka shumë seriozisht i idën për zhvillimin e një referendumi për të zgjidhur krizën në të cilën ndodhet vendi. A i parla se të hënën do të parashtroj dhe ti të qarta dhe konkrete për zhvillimin e referendumit. Kjo klasë politike di vetëm të theloj krizat dhe të mos mbaj përgjegjësi. Ajo nuk e një dialogun politik, interesin publik dhe kombëtar. Ndaj tani gjithë gjë për t'ja dhënë fjallën sovranit për mes së referendumeve. Sfar e keqe e gjeti zvistran nga referendumet, dhe të pushojmë sot e nesër dhe të hënën do ju propozoj ide konkrete për referendumin. Me ta risollin e vëmëndje të qytetarëve se qfar parashikon kushtetuta për referendumet. Neni 150. 1. Populli në përmjet 50.000 shtetazve me të drejt vote ka të drejtën e referendumit për shfuqizimin e një ligji, si dhe t'i kërkoj presidentit të Republikës, zhvillimin e referendumit për qëshje të një rëndësie të veçant. 2. Kuvendi me propozimin e jo më pak se një të pesës e deputetve ose me propozimin e këshillit të ministrave mund të vendosë që një qështje ose një projekt digi një rëndësie të veçant të shtrohot në referendum. 3. Parimet dhe procedurat për zhvillimin e referendumit, si dhe bleshmëria ti para shikohen me ligjë. Presidenti Republikës mendon se vetëm qytetarët shqiptarë mund të vendosin për qështjit e forta politike, te kësa nuk gjenë zgjidhje.